Durrësi është qyteti më I pasur përsa I përket trashëgimisë kulturore në vend. Por edhe ky sezon turistik I gjeti të mbyllura për turistët shumicën e këtyre monumenteve si pasojë e rikonstruksionit të munguar pas dëmeve të pësuara nga tërmeti I fundëntorit 2019. Drejtori I qendrës muzeore Durrës, Durrës Ramohitaj, duke folur për kullën C, shpjegon se pas konsolidimit të mureve, po hartohet projekti për katës. Ka filluar konsolidimi, siç e keni vënë re dhe ju, me një herë mbas tërmetit filloi konsolidimi I pjesës ngelur të kullës, që të mos dëmtojë më shumë ose të mos binin pjesë të mbetura të saj. Ndërkohë, është duke bërë projekti dhe ka mbaruar projekti dhe në shumë analiza dhe në shumë ndërhyrje analiza dhe gërmime që janë bërë, është nxjerr konkluzioni se si do të vazhdojmë tej me restaurimin dhe me ringritjen dhe rivendosjen e pjesës së rrëzuar gjatë tërmetit 2019. Kjo përsa I përket kullës C, e cila u dëmtua dhe më shumë nga tërmeti 2019. Torra Veneciane dhe Amami Turk, dy prej objekteve të rëndësishme të historisë në qendër të Durrësit, qëndrojnë të mbyllura prej më shumë se një viti e gjysmë. Sipas drejtuesit Ramohitaj, puna për rijetëzimin e tyre do të fillojë vetëm pas pak javësh, konkretisht në muajin shtator, ndërsa janë disa projekte që do të realizohen në vijimësi me fonde të Bashkimit Evropian. Në shtator fillojnë puna për Torrën Veneciane dhe hamamin e Durrësit, ndërsa për sa I përket pjesës tjera të cilat u dëmtuan në qytetin tonë, të cilat nuk janë të pakta që u dëmtuan pjesë trashëgimisë nga tërmeti 2019-s, është fond I Bashkimit Evropian, I cili nëpërmjet programit të tij dhe investimet të cilët ka vendosur që t'i bëjë në trashëgiminë kulturore, nëpërmjet projektit UN for Culture, do të bëhet ndërhyrja në Torrën Veneciane, do të bëhet ndërhyrja në Hamamin e Durrësit, do të bëhet në Muzeun Etnografik, do të bëhet në Muzeun Arkeologjik, pra të kemi disa projekte të cilat do të financohen nga Bashkimi Evropian. Torra Veneciane nuk do të shërbejë më si bar kafe, por do të kthehet në një qendër informacioni, në vizon Ramohitaj. Torra Veneciane do të kthehet në një qendër informacioni, nuk do të jetë lokal, ai do të jetë një qendër atraktive e cila do të jetë gati në sezonin e arshëm turistik. Ajo do të jetë një pikë e vizitueshme dhe do të merren të gjitha informacionet e duhura dhe do të jetë një qendër informacioni për turizmin dhe shumë e rëndësishme për trashëgiminë e qytetit tonë. Aktualisht, pjesa më e madhe e objekteve të trashëgimisë kulturore në Durrës qëndrojnë të mbyllura për vizitorët, ndërsa sipas premtimeve të institucioneve përgjegjëse, sezoni I arshëm turistik do të sjellë edhe ndryshimin e situatës.